Gjykata e Tiranës kaloi për gjykim dosjen Babale me të pandehur ish deputetin demokrat Ervin Saljani, Fredi Alizotin, Albert Veliun dhe Jetmir Oldashin për akuzën kallëzim të rem. Seansa paraprake në Gjykatën e Tiranës ka zgjatur disa orë. Mësohet se Fredi Alizoti ka kërkuar gjykim të shkurtuar, ndërsa Saljani, Albert Veliu dhe Jetmir Oldashi kërkuan pushim të gjykimit. Në dalin nga gjykata, ku ndoqi pjesë të procesit, Saljani akuzoi prokurorët se ishin krahun e trafikantit i cili po vuan dënimin. Prokurorët duhet ishin sot në krahun ton duke denoncuar apo duke marrë të pandehur Agron Xhafajin si trafikant droge për një vepër të re, për atë që ishte këtu, dhe jo të ishin gjitur me avokatët e Agron Xhafajit. Për çështjen në fjalë reagoi edhe kryetari i opozitës Lulzim Basha, duke e cilësuar skandal, ndërsa kishte një paralajmërim për gjyqtarët dhe prokurorët. Dua t'ja bëj fare të qartë Kastriot Gramshit, gjyqtarit të çështjes, dhe dy prokurorëve, se nuk do t'ja hedhin vettingut me këtë akt që kanë ndërmarrë. Se ne nuk do të pranojmë asnjë transaksion nga procesi kompromentuar politik i vettingut për të varrosur dosjet kriminale të bandës në pushtet dhe për të quar në mënyrë të rreme para drejtësisë denoncuesit e krimit. Kreu i Partisë Demokratike deklaroi se gjyqtari dhe dy prokurorët po varrosin dosjen e krimit dhe në vend që të hetojnë të akuzuarit, po çojnë në gjykat denoncuesit e krimit.